Në këtë fillim pranvere, kalaja e Gjirokastrës po vizitohet nga një numër në rritje turistësh vendas dhe të huaj. Prej fillimit të vitit, kështjella argjirose është vizituar nga rreth 10.000 turistë, pjesa më e madhe të cilëve janë regjistruar gjatë fundjavave. Turistët shprehen se imazhi i parë që i tërheq kur mbërrin në Gjirokastër është kalaja me historinë dhe arkitekturën e veçantë. Unë jam nga Gjermania dhe përmendimin tim është qytet shumë i këndshëm. Është diçka e bukur të vizitosh këtë qytet të vjetër të rrethuar nga malet. Çdo gjë këtu është e bukur. Unë jam nga Australia dhe mendoj se Shqipëria është vendi këndshëm. Për mua është hera e parë këtu. Gjithashtu kështjella është shumë e bukur. Kam parë shumë kështjella, por kjo është e veçantë. Unë jam nga Islanda dhe së bashku me miqt po eksplorojmë vendin tuaj. Kam mendim shumë të mirë për Shqipërinë dhe njerëzit këtu, dhe kjo kështjellë është shumë e bukur. Është e madhe dhe kam mjaft mjedise për t'u eksploruar. Ne po udhëtojmë për t'u kthyer në shtëpi në Tiranë ku jetojmë prej disa kohësh. Mund të them se Gjirokastra është shumë e bukur, një qytet i veçantë historik. Merr kënaqësi duke vizituar këtë kështjellë të bukur dhe historike. Ne jemi i grupit zënëshatu nga Firi, pamë jashtë piktoreste fare, mi kënaqur shumë dhe mezi presim të vim më sërish në herë të tjera. Në nisje të sezonit turistik, Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore në Gjirokastër ka ndërhyrur për ripërtëritjen e sinjalistikës orientuese për vizitorët në kala dhe pastrimin e saj nga bimësia, duke krijuar kushtet e duhura për turistët. Përgjatë vitit 2023, kalaja e Gjirokastrës regjistroi rreth 218.000 turistë, duke qenë monumenti më i vizituar në vendin tonë.